Drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit është akorduar një forcë e cila është prezente, jo vetëm këtu, por nga Thethi dhe deri në Konispor. Angazhimi i strukturave është i plot, jo vetëm forcat të cilët ne kemi vënë në dispozicion, por vetë drejtoritë vendore kanë marrë masa për rregullimin e trafikut gjithë qytetarëve, gjithë përdoruesit të rrugëve, që të jenë shumë korrekt me zbatimin rregullave të qarkullimit rrugor në të gjitha akset. Kemi tashmë funksionimin e radarve dhe të makinave inteligjente, asnjëherë nuk do të shmanget vëmendja për sa i përket kontrollit territorit për ndërtimet pa leje dhe për sa i përket kontrollit territorit në luftë kundër kultivimit të bime narkotike. Aktualisht punojmë me 12 sportele me qëllim përballimin e fluksit në kohë sa më reale. Risi e këtij viti është krijimi i një njësisë policore detare, e cila ka 12 gjeski që operojnë në këtë drejtori. Tax Forca vendore për monitorimin e gjithë bregdetit, për të liruar të gjithë hapësirën publike. Policia e Durrësit ka bërë të mundur bllokimin e 8 subjekteve që gjeneronin muzikë të lartë jashtë orarit të lejuar. Me këtë rast u bëj thirrje të gjithë administratorëve, menaxherëve të ambienteve që gjenerojnë zhurma nëpërmjet muzikës së lartë të zbatojnë me rigorozitet ligjin